Unë doja ishë t'ju pyesja pak edhe për takimin që u bë në kuadër të Open Balkan në dhjetorin që sa po lan pas midis kryeministrit shqiptar Edi Rama, ati Maqedona Zoran Zaev, që më pas dha edhe dorëheqjen, dhe gjithashtu presidentit serb Aleksandar Vučić. Cili është ndoshta qëndrimi i Francës apo edhe mendimi juaj lidhur me këtë nismë? La position de l'Union européenne. Besoj se çdo gjë që është bërë në shkrimin e marrëveshjeve për të ecur përpara dhe për të rritur shkëmbime dy palçe është shumë mirë. Rappeler l'importance du travail commun à 6. Mais si vous regardez de manière globale, nëse shikoni nga pamja globale e të gjithë rajonit, la vraie question, çështja e vërtetë mbetet e njohja e Kosovës nga Serbia. Et la question du dialogue entre dhe çështja e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Paf, construire de manière solide. Nuk do të mund të ndërtojmë në mënyrë të qëndrueshme një Europë vërtet sovrane nëse nuk e kemi këtë dialog dhe nuk ecim përpara në këtë fushë. Dans cette question. Mais pour en revenir à des choses très très concrètes, vous savez depuis le 1er juillet 2021. Për të rikthyer në gjëra shumë konkrete. Siç e dini, prej një korriku 2021 është vendosur free roaming mes 6 vendeve të Ballkanit perëndimor. Et je me suis dit, quand ça s'est réalisé, je me suis dit, au fond, c'est un peu comme quand la France et l'Allemagne ont décidé de mettre en commun le charbon et l'acier. On commence par des petites choses comme ça, un peu, pas forcément très glamour, mais on arrive à des choses qui sont extrêmement essentielles de nos jours. Pouvoir communiquer facilement, utiliser son téléphone partout où sot, on est dans të la région. Sot, lirshëm, të përdorësh telefonin kudo ku je në rajon, është pak a shumë, sikur të jetë qymyri i komunikimit tonë. Ça veut dire que dans une région où on peut circuler facilement, në një rajon ku mund të qarkullohet shpejt, sepse distancat nuk janë shumë të mëdha nga Shkodra, mund të shkosh të drekosh në Podgoricë, dhe të mos kesh problem me telefonin. Et ne pas avoir de problème avec son téléphone, tout bêtement. Et ça, je trouve que c'est très, très bien. Kjo është shumë e rëndësishme edhe përsa i përket perspektivës europiane, do me thënë që kufin të jenë diçka shpirtërore. C'est qu'on spiritualise les frontières. Ça ne veut pas dire que vous n'êtes plus dans votre pays. Kjo nuk do të thotë se nuk je më në vendin tëndë, por fakti që nuk ka kufi do të thotë se ke marrëdhënie të mira me fëmijën tënd. Au contraire. Et d'ailleurs, il y a des projets dans lesquels në këtë kuadër ka disa projekte të financuara nga Bashkimi Evropian si Interreg, shumë interesante. Interreg et qui sont très intéressants parce que c'est des projets où vous avez des régions de différents pays qui vont travailler ensemble sur une të ndryshme të një rajoni punojnë së bashku për të zbatuar për shembull një program për mbrojtjen e një specie në rrezik në një zonë malore kufitare mes dy a më shumë vendesh. Entre deux voire trois pays et ça c'est très très bien.